Ja ku jemi këtu tek fura po ju prisnim me qumështorin e pjekur të përfunduar. Edhe këtu na kapi fillimi i pjesës së dytë të gatimit, ka përfunduar me recetën tradicionale, gjithmonë dalim faqe bardhë, sepse janë të thjeshta, kanë aromën e traditës, na sjellin ndërmend kujtime të fëmirisë, gatimet e gjysheve. Por edhe mbi të gjitha janë ekonomike, nuk kanë shpenzime. Absolutisht. Kjo i bën ato akoma më të dashura për anvisat për t'i përgatitur. Dhe çfarë aromë mirë vjen nga edhe vanilja që ke shtuar, por edhe në tërësi e gatimit. Te kjo tava ime, aty nuk e di çfarë vjen. Po, është një tjetër këtu. Qumështori u përgatit në pjesën e parë me 1 litër qumësht të vakët. Do ta përgatisni ju për një hapësirë më të madhe, për një tavë më të madhe. 10 vezë, 250 gram sheqer, një bustin vanilje. Ne në këtë tavë që shihni, kemi përdorur gjysmën e gramaturës së përbërësve që lexova. Pra, 500 ml qumësht, 5 kokra vezë, pak vanilje dhe duke i bashkuar në një tas, fillimisht duke rrahur vezët, shtuam sheqerin, edhe qumshtin, vaniljen, vendosëm në tavë dhe direkt në furë. Është kusht Albana që të ftohet, apo jo? Pa tjetër. Pase të konsumohet? Nëse unë do kisha vendosur komplet masën që e keni ju, fryrja kësaj do ishte dy fishi, unë kam për gjysmën. Po, për në qemi më pak në këtu. Po, në këtë tepsi do të vendosni atë masën e duhur. Do shikoni që masa është e dy fishuar. Po. Unë e vendosa në qelë, sepse doja të shikonit trashësinë, gjyrën e pjekjes. Po. Nëse do të vendosa tek të voglat fare, që nuk duket, atëherë ajo do ishte e dështuar në ngjyrë si Albana, por kjo është e duhura, dhe pse është niveli pakët. Në masën e duhur dyfishohet masa. Okay. Iku kjo gjë. Kemi tjetrën, pjesën tjetër. Jahnia apo papaze? Po. Ka marrë ato ngjyrën e këndshme. Pra, karota dhe speci i kuq krijojnë ngjyrën më të bukur. Është ajo ngjyra portokalli e fuqishme. Po sa vitamin C, 2-3 karota që përdorëm, po speci i kuq që është një antioksidues i mrekullueshëm, që ka prani të lartë të vitaminës C, dhe më tepër se sa ngjyrat e tjera të specave. Po hudhra një antibiotik natyral. Pra, dafina. Ti më shojmë edhe vlerave që marrim. Dafina. Dafina, gjithashtu. Rësht. Pra, se cili përbërës ka atë potencialin e vetë të vlerave dhe kur bashkohen, ato lëshojnë më tepër potencialin e tyra. Gatimi pa dafin, është me qëfar bëhi kurora e qezarit me dafin? Kurora e fitores. Po. Jo ka në simbolikën e vetë, dafina. Jo më kotë, çdo produkt është mbret në fronin e ti. Mm-hmm. Kjo, pra ndaj themë, ky gatim papazi është jahnia, lëre më e klikuar, më me shie, më e gatuara në të gjithë Balkanin. Mm-hmm. Sepse ne kapim rajonin. Sa thua, jura dhe në geografi tani? E jo, nuk. E jo. Me që jura në geografi, rajonin të për heqën direkt me që jura në geografi. Por, tani e tigani me vaj që farë nga të regon, janë një sekund. Që farë përgatisim tani në këtë piesë? Pra ndaj dhe them që nuk dua ta heqë piesën e këtu, dhe këtu vendos vajnë. Mos më thaj që do bësh petulla. Petulla. Do bëjmë petulla tani? Po, është fundjavë, do unë që ti marrë me të pjesën tjetër të kamerës që nuk duken, që dalim ne kaq mirë, gatimet tona dalin kaq mirë, është një falënderim shumë i madh të gjithë atyre që punojnë mbas kamerave. Di ishte dita e falënderimit, kështu që ne kemi mundësinë që të japim edhe falënderojmë. Gjithmonë, ata më mirë se të japim dashurinë në kuzhinë dhe dashurinë në njerëz. Dashuria e njerëzve na bën më të mirë dhe të japim këtë produktin ton. Çfarë ndjesisht i ofron kjo pamje teleshikues, se ne po ngacmohemi me receptorët e shijes. Një të vogël këtu për Albanën. Se dha gjithë ato falënderime, më takon me diçka mua personale. Mendova do thoshte për mua, nejse. Ja ku e ke. Kujdes.
Të bëra me njoll? Ja, e heqim. Në tavë do t'i vendosim ndonjë gjë kështu. Absolutisht asgjë. Absolutisht asgjë. Nuk do as. Okej. Edi se shpuna, më erdhi keq që u bëra egoiste. Më erdhi keq që u bëra egoiste, sepse unë nuk jam e tillë. Po ti edhe nuk ha, se hajtë dhe të hajtë. Dëgjo, unë vetën këtu e kam zirë që po ka gjithë kohën. Hamë se madhe. Po e vendosë në furat e rëtë, po fitëm nga koha që ta servirim. Dhe kalojmë tek receta e petullave. Do ta zëmbrumin tani, apo para prakisht e ke përgatitur? Unë e kam zëmbrumin, sepse... Ja, ku e kemi brumin? Një brum, jo i para pregatitur, dështonë. Pa tjetër, sepse duhet të qëndroj të markohën e vetë, të pushoj, të veprojnë elementet apo komponentet që kemi bashkuar për të ardhur dhe për të sjell formën dhe konsistencën e duhur të një brumi petullash dhe ja tek është. Edhe unë të laj pak duart dhe jemi. Shumë i mirë që nga brumi, Albana, me çfarë ke zënë këtë brum? Brumi është zënë me kos, me kos, me fryrës, kripë, ku është kripa, është pak dhe sheqeri. Dhe qfar? Dhe dy duar që e punojnë mësë miri dhe të ketë butësin e duhur. Ta një raportet që duen, sepse shumë e rëndësishme kjo pjesë, asë koni gatuj vetë petua dhe jam pak tek raportet për dalë brumi miri, forti, buti, qullët. Duen tre kokra vezë për petula të shpejta me kos, tre kokra vezë, një pako pluhur për pjekje, një lugë të vogël, sodë buke, një lugë të mesme kripë, 400 ml kos dhe 800 g miell. Pra, kosi dhe mielli do të kenë raportin 1:2. Nëse përdorni 1 kg miell, 500 g kos, 800 ml 800 g miell, 400 ml kos. Ky është raporti i miellit dhe i kosit. Pastaj do ta shihni tek e punoni. E ke zënë, e ke lënë të qëndroj të pushoj një orë? Të pak të një orë, një orë fix. Do keni kujdes, kur kosi është më i holluar, kërkon më shumë. Nëse kosi është më i trashë, më i përqëndruar, kërkon më pak. Okej. Që kosi është bërë... E, me thënë drejten... Te brumi... Thuaj petulla dhe mos qeshë, s'ka... Nuk ka. Si të atë shprejmë mbret në fronin e vetë, dhe të brumi je vetë. E punojmë tani, duket që ka markohën e duhur, ka markohën e duhur gjithë të si a e brumit për të marat që duhet. Shumë i butë. I verdhë, këtu ka të bëj vezët, sa e freskëtësh, po dhe kosi e pa të... Kosi e dhe për butësi. Pa tjetër, pa tjetër. Bëjmë atë... Kulacin, për shumë, me kos, me sot, dhe me vez, ashtu i ngrot, që piqet shpejt. Nuk e di, kur i thua recetat aqa vash, do dhe mua më bënë vazhdimisht që të kem dëshirën për të ngrot. Po, unë e di pse i përsërisë. I përsërisë ti mësoj vetë njërë. Po dhe përra mbisa të është... A e papa po jo leksioni që ti nga dhe. Dhe duke e mësuar dhe duke e përsëritë rësja i mësimi që kërë e thua me zë e mbarë më në më mirë. Jo, bindë vetën. Pra në rrasë të parë bindë vetën e mësoj për vetën dhe pas të e këtë gjë jo atë regoj dhe zonjave. Marim sa nga duhet, miell. Sa për ta punuar dhe njëherë si që duhet. Vaj duhet e ti nxehtë dhe duhet kemi shumë vaj në tiganë, që të mbulohet petulla me vaj. Dhe ta hapë pak më vonë, që mos nga kërca si vaj fare. Merë dhe pak. Dhe ndërkohë që Albana punon brumin, ne do të tregojmë se... Vazhdimisht, kur kemi përgatitur petulla, ose pite, janë recetat më të kërkuara nga zonja, sepse edhe ti i rastis dhe i qëllon që i gatuar në fundjavë, sepse fundjavë ato mëngjeset... Sepse kemi të lirë, është më e bina. Dhe ki mund t'i shijoj me djathë, mjaltë, reqelë. Gjyshet tona, mami im, edhe unë në shkoj... Nuk dua të përdor atë mjetin prerës. Po.
Po bëjmë një diçka paraprake përpara se të bëjmë baklavan. Të kujton të gjë? Po, më kujton atë gjë. Ose byrekun me petë. Tak, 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 tër, katër, petë dhe hapim. Kulaçkat, po. Ja. Jo, më se harova fjallën kulaçka, ja. Kulaçka, për këtu e kështë e fjallën, apo jo? Për këtu e kështë, për këtu. Për këtu. Marim. Okej, tani fillojmë ta... Ku mund të shkojmë ne pak të? Bëjmë ku mund të shkojmë ne pak të? Tutje, tani, a i brumë është për një petullë, do t'jenë kështë petullat apo t'a presë është tjetë? Më vjen keq Niki, po nuk do të ta them këtë gjë. Nuk do të ta them këtë gjë. Nuk do të ta them këtë gjë. Brum do bëjmë shumë petulla, them baje fjalën. Tani se ke radhë të gjatë degustatorësh që do vinë ti provojnë. Tani e bërë sikur e ke ndezur këtë sobë. Jo, nuk e kam ndezur vetë atë. Në rregull, sepse dua që të jetë jo shumë i nxehtë, mos na marrim më një herë. Mos të po. Pra, e zum brumin, e lam të qëndroj dhe tani jemi duke... Teksa ne presim, që vajtë bëhet. Fillojmë dhe... Nuk ka nevojë që t'i japim me forcë petës, sepse... Pra shësia diku te 0.5? 5 e aqë. Kam thënë matematikë lërë dhe ma abetin. Okay. Lërë, mos anë gjithë zbuluar, bolë. Ka para jonari, geografinë, historinë, që duhet. Matematikën dalën. Mjafton, mjafton me kaqë. Paktën me gramatura të jemi sakte. Okej. Tani kështu do të thuqet siç është kjo e gjitha. Jo Niki, jo. Jo. Jo Niki, jo. Nuk ma tregon sekretin. Jo, është ajo hapa dollapa, jo. Ajo hapa dollapa. Në rregull. Pra, sa minuta kemi në dispozicion? Që të tregojmë, ja, do t'i presi me forma. Bukur fort. Vaji duhet ta shofësh, nëse duhet të provojmë njërën. Dhe një ke di më së mirë se si mund ta provojmë. Mund ta provojmë me thrimë buke ose me një copës të vogël nga brumi. Një të tillë provë do bëjmë. Dhe do t'i kthejmë. Fare Albana. Po pra. Ka nevojë vaj, po e kemi ndezur, ka nevojë sepse vetë këtë nevojë vaj sepse u bëte gjërat e brumit precipitoi në fund të tiganit, gjë që jo tregon që vaji nuk është gati, duhet të qëndronte në sipërfaqe. A tani ti era në qumë shtorit unë. Marr një pirun që të presim. Ja, tani shikon si ngrihet. Sepse fillon që të jetë gati vaji. Nëse. Të copat i bashkojmë. Nuk i bashkojmë fare, si që kemi kështu. I skuqim kështu. To i skuqim kështu. Dhe në fund fare, ne i vendosim. Akoma më praktikitet kështu, po. Me pak uj, e bëjmë si shërbet dhe u ahedhin këtyre sipër. Është... Shumë mirë që të mos lodhemi, është të punojmë sërish ato brumit, i mledhim copat dhe të kryojmë pasaj petëm, për katëse. Por, mirë, bëmë këtë gjë. Ka rrugëzirje për gjithë shka. Rëndësi ka që në tigan të shtoni shumë vaj, pa frikë se mund të thithin, sepse petullat nuk do thithin vaj. Juve e bërni me e botën. Po, nëse se keni këtë formë, e botën. Tani, e dorë shpi, e botën. Janë në mjetë shumë praktike, shumë efikase, për vjetë i kanë avisa. Si kanë se është fund vite dhe bëjnë ato gatimet. Mund të nga sugjeroni dhe që nga duhet në tryezën për festat e fund vitit? Tryezën? Mendoj se duhet jetë gati paka shumë, se filloj i njëra të... Atere këto janë të vogla, këto shumë shumë mirë. Po, më thonë që kemi 4 minuta, ko, për 4 minuta do të bëjmë të petulla. Po, prapë më duket si kur nuk e kemi gati vajnë, e kënë maksimum, po është sasi gjysëm të gani plot. Sa të filloj... Duhet të qëndroj në sipër. Sepse po të digjet shumë... Shifeni, si po të qohet në sipërfaqet vaj, nga fundi drejt sipërfaqes që të regon që do filloj skushën. Atere, me një magjikë, duhet i themi që hapu sa zamë.
Jo, unë kam mallin e minutazhit dhe sapo prekin vajin e nxet, ato fryhen, bulzojnë, do bëjnë guçko. Pak një për demonstrim ne do arrim, as nuk diskutohet. Po. Sepse po i qendrove dhe papazin tek qumështori. Ne fillojmë këtu. Shko. Ja, ja, të bëhet edhe pak them. Ne fillojmë këtu tani. Fillon të ngrihet me një herë. Po, ja. Duhet të kenë hapësirën lëre, nuk është... Në lëmë ashtu si janë. Më pëlqen ai procesi që sa i shtojmë, ato fillojnë dhe fryhen. Po, dhe kjo falë qëndrimit. Dhe sa me nëzet të jetë vaj, por nësi i nëzet shumë, digjet nga jashtë dhe bronda që ndronë... Po, më mirë të durojmë pak në kohë të bëhet si shduhet vaj, se sa të sillim petullat të pap skuqura mirë. Jo, jo. Problemi është pjata e servirjes mund të vendos. Problemi është receptura duhet të jetë e duhur sepse zonjat ambisa do ta përgatisin të tillë. Dhe nëse mua nuk më skuqet këtu në shtëpi, normalisht do bëhet, do jetë e duhur. Po. Ne ndërtojmë të gjitha petullat që na mundëson sasia e brumit që përgatitëm. Nëse e doni dhe një herë receptën për ta përgatitur, sepse dim që këto raportet e përbërësve janë të rëndësishme, edhe pak minuta sa të pjekim dy të fundit, tre vezë të përgatisni, një pako pluhur për pjekje, një lugë të vogël me sodë buke, një lugë të mesme kripë, 400 ml kos dhe 800 g miell. Këto janë petulla, do të marrin atë ngjyrën e bukur, do marrin ngjyrën e artë, pa merak. Dhe në rrjetet sociale, në YouTube, do t'i keni sigurisht të përfunduara petullat. Ky është vaji që duhet. Dytë parat janë për ne. Dytë parat janë për Gabrin dhe për Elon. Okej. Janë në dënim ato. Janë që t'je në dënim. Okej. Po marim papazi. Nuk po të tregoj se qëfar po më thonë. A, mirë. Atëre këtë i vendosim këtu. Okej. Jemi në fund fare, Albana, të hapsirës sonë të gatimit. Shpresojmë që të dyja gatimet të kenë goditu sa do pak fantazina po imaginatën e anvisave për të përgatitur në fundjavë, të lumshin duart. Po pari në një petull në e, po pate presim dheri më vonë, nuk ka problem. Ripat që te pronë, shiko. Po, ta një zotëron ato tiganin me vaj Albana dhe shpet i bën ato fotot për katëse për në YouTube, rezedjeli në Instagram, në Facebook, të lumshin duar dhe fundjavë të bukur Albana. Mi të presim të hënën që të mësojmë të tjera receta, ne shjevi pas pak me rezedjeli.